Paladisi sportit Feritysa në qytetin e Burrelit ka marrë pamje krejt ndryshe, ndërhyrja është bërë nga të bashkia e Madhe të anë të specialistëve të drejtorisë së shërbimeve. Në Palatin e sportit Burrel ka ndryshuar jo vetëm imazhi i hapësirave të jashtme të, të ndërtshme, por janë krijuar edhe kushte më të mira për zhvillimin e sportave të lojrave me Ndryshime kanë pësuar stolat në të gjithë hapsirën e madhe të këti palati sportiv duke bërë vendosën e ulseve të reja e duke lyra ato me në gjyrat e flamurit ku që zi. Një vëmendi veçanti është kushtuar edhe pikturave murale të cilat i api një i sportiv këti ambjanti. Hidroizolimi të ratësës, njët sanitare, sistemi elektrik, ambjant e dhomave të brëndshme janë nështruar të gjitha ndërhyrjes. Po ashtu transformim ka pësuar edhe pamja i ashtme e godinës e cila ka tashmë një fasat të restauruar. Rregullimi i rrethimit të këtij objekti sportiv, vërtimi i gjelbërimit dhe shtrimi me pllaka rrugës hyrëse janë impakti i parë me të cilin përballen të gjithë ata që përdorin mjediset e pallatit të sportit Ferit Hysan në qytetin e Burrelit.